harën 100 herë më bo. Do të shohësh sikur bën gëzuar. Po kur ma thodi? Ti ma thua, po edhe si serioz, unë ta them të qesh, se vere këto lloj gjanash. Po ti bosherri. Ma ta këshyre më sigurim të bëgëzuar. Po kur bën gëzuar të më pasur në person. A dina i prallë? Pralla e një princeshe Po t'ja ka ta, të rritur në një kështjell në Prizren. Po, tëna? Princesha kur ishte e vogël ndodhi një luftë. Edhe familjarët e princeshës u detyruan t'ikin nga kalaja. Edhe morën udhën për në Bregdet në drejtim të paditur. Morën një anije që i çoi në një botë tjetër për te. Dhe mbërritën në Itali. Në Itali, në kërkim. Në të sponjë të masë. Në kërkim të fatit. Gjetën një vend të bukur, të gjelbëruar, me shtëpi të vjetra. Dhe një liqen. Edhe vendosën të fillonin jetën e tyre të re. Mbreti dhe mbretëresha u adaptuan lehtë. Po princesha vogël e vështuar filloi të rritesh në adoleshencë. Edhe erdhi një moshë që donte të largohej nga shtëpia. Por, tash prit se du me vazhduan. Por një ditë e bukur ndodh që princesha shkoi në një kopsht zero. Një kopsht zoologjik. Dhe shef një majmun të A më të bëhe që ka ti